Nëse Albin Kurti e ka vendos me të vërtet, mësë me bo prezidentin, unë mendon që këtu edhe merë fund karriera politike e saj. Po du më nalë të çështja tjetër. Sa është e ndershme të qasë forma, nëse për marrën të mirëqenë deklaratin tonë dhe shumë të tjerë, si Albin Kurti s'pëdëm Vjosa Osmani si presidente, forma që shpevi tonë nga politika dhe nga karriera politike. Sa është e ndershme? Sa është e ndershme, sa është funksionale. Saj nuk pi thot që s'po du, pi thot si kam, s'po dojnë, s'po bëhet, adin nuk pe teston për deri sa Berit nga ka shumë zgjede, ka kërcnu, nëse nuk e zgjedhin presidentin që e venin zgjede, së do është e kundërta. Besëm, fidam, nuk e këm nërmen me dhënë konotacion moral tash. Jo, konotacion moral, visë përshtoj. Ndërshmëri këtu në politikë s'ka heq, a nguton, vish një Po Kurti dhe Vjosa kanë orë në pushtet, kanë orë në poziti, kanë shkel krejt të tjerë të tjerë në kodin e morali që du me funksioni politikan, tash përshtoj pyetjen. Nëse këta i kanë marrë hashimin, kadrin, isën, se cilë me qitë kodë, në peshtoj pyetjen, a du të mi matë dhe këta dy me kitë kodë, sa është e ndershme por e funksionimi. Po, natyrisht që është shumë e pandershme, po mënyra se si këtyne kam i ardhë fundi politik, si erdhe dhe Vjosës, ka me qenë shumë e ngjashme, edhe të Albini, mas pak viteve, njëse sikur kjo ka me përfundu. Sepse dhe mund gjdo konstruksion politik që ja ka bu tjetët për me fundos politikisht, në fund ka me përjetu edhe vetë. Ashtë karma kjo? Karma, sepse këto na mësën edhe përvoja politike, jo vetëm këtu në Kosovë, po gjithkun në përbotë. S'po them që këta do të ishin kështu moralizus të bote se njerëzit që punojnë me ndërshmëri, se s'ka asë ndërshmëria në politikë, por unë jam interesuar që procesi me ecë ma shpejt si qytetar, si këtë qytetar, më zhblloku edhe me qeverisë vendit. Kastrat, po du më nalë të çështja tjetër, po pyetja është apo don mas pari Kurti president, apo don zgjedhje të jashtëzakonshme? Po ato nuk e di çfarë don Albin Kurti. Jo, është kryesor, është pas 1%, derisa po flasim për to është akteri kryesor. Shiko, Albin Kurti mund të pas një frikë shumë të madhe që përderisa nuk e ndan përgjegjësinë dikush me të për implementimin e autonomisë serbe të serbëve në Kosovë, që na e kanë shkruar në orë, nuk e përjashton edhe mundësinë e shkurjes në zgjedhje. Mirë, po shkurja në zgjedhje tashmë pa Vjosën, këtu janë disa reperkusione edhe efekta në sot. Nësë është kjo sigurisht shkon pa Vjosën, si merë prapë 60%. Sot ai do të me i llogarit. Por nuk e di, nëse ky vend tash do me shku në zgjedhje në herë përmi 30 milion vesh në zgjedhje sport nacional me bo, atëherë është përkeqësardhja. Kastrat, apo shet ndryshim politik, se Vjosa pa deklaru që nëse së mboni president, unë e kam ku e dha kontributin, nuk do të largohem i politika, që mënën që po ma shkatron karrierë, po shkon karriera eme, ka gabim, do të jam politik. Lenë me kuptu përkrimin një subjektit ri politik nga Vjosa, për cilën shpër fol tash e sako, përmenën emna, përmenën këta, menon që mundet me këqenë një ndryshim kredi skemës politike, pse jo në ashtë edhe vitim ose largimi shumë subjektit tjera politike dhe me qenë kundërshtarja ma serioze, zotit Kurti. Ku ka atë podium, ku ka atë skenë Vjosa Osmani nëse nuk zgjidhe prezidente, edhe nëse nuk është mbrana në parlament, sepse këta 7 deputet e vetë banal asë që kanë me bashkëpunu me të. Po flasë për Vjosën. Po, të rëndem të kry. Dhe më dhënë, ajo, ku ka atë skenë, ku ka atë podium jashtë parlamentar? Përveç se me dalë me shëtit në gërmi, me ebë një deklarat, aja s'ka me mujtë me luftu fare Albin Kurti dhe me pas kur ndikimi skene politike duke qenë jashtë parlamentit për 4 vite. 4 vite janë shumë, fidan dhe mas 4 vite harrohen, sënët, amëtën bje në emocionet, ka zhvillimet sët, dinamikat sët janë të paparashikueshme nga tani. Kështu që nëse Albin Kurti e ka vendos me të vërtet, mësë me bo presidentin, unë mendon që këtu edhe merë fund karriera politike e saj. Në ato ndikimet... A e ka vendos Albin Kurti? Mësë me bo presidenti Vjosa? Indikacionet janë që po. Nështë edhe bën, nuk e di, po indikacionet janë që e ka vendosë. Po, qasë fusi Albin Kurti sa me ashtë? Shko fusi, kupton, kjo mënyra teknika, komunikimit, që përdo të unë i kam 50 vota për ty, ti urdo, bëni 30 tjera, a kupton, kjo nuk kupton që, më thonë, është një pozicion, e ka vu një pozicion të vështirë Vjosa Osmani. Adrian, a do të kemi president? Se i kema ma pak se në ditë, dhe nëse deri në ora 12 natës me 5 nuk e zgjedhën presidentin, veni shkon automatikisht në zgjedhje të jashtëzakonshme. Nëse dëshiron opozita me propozu një kandidat konsensual, e në këtë rast në shoh vetëm dikën nga familja Jashari, ne mund të kemi presidentin, edhe ky vend pastaj kthehet në normalitet, e ne mund të merrem me këtë qeverisit e Albin Kurti, sepse nuk pres kur gjë më mirë për këtyre ministra qosharak për skeqe humoristike si Demalat e si këto fitore Pacollat. Nëse opozita mbet në pozicione të ngrira, sikur pron Bedri Homza, ne hymë në një kas i cili është kogja i paparashikueshëm. A dini pse? Sepse nuk ka zgjedhje më njerë. Nuk ka zgjedhje. Kushtetuta nuk e thotë në më shku në zgjedhje mas 5 morsit.
vazhdon në heshtje, kështu deri me 5 prill, nëse nuk ankohet dikush në kushtetuese, nëse nuk ankohet dikush kushtetuese, Albin Haxhiu e merr ushtrimin e detyrës me 4-5 prill si presidenti, 6 muaj brenda aty 6 muaj mund të zgjedhet dhe ka mundësi që edhe ky është një nga planet s'po hi në konspiracion të Albinit, që më na çon në zgjedhjen ngushtë kur vin këtë diaspora. So shkon favor ky plan të kësaj të zotit Kurti, tu e ditë që e votoi shumë shpejt buzëjetin edhe patëm deklarata, i kemi 30 sekonda pa deklarata, si ku buzëjet është momental edhe i përkohshëm. Po momental edhe i përkohshëm sepse e ka si alternativë që të opsionin që tash për me shku në zgjedhje. A kemi pas president për fund krejt pyetja fundit apo zgjedhje? Nëse don opozita, kemi pas president dikë nga familja e Shojë. Nëse nuk don PDK opozita në përgjithësi, atëherë këta detyrohen me shku në zgjedhje, edhe me hub keq për Albinit. Shkurja në zgjedhje është humbje e opozitës. Po, humbje. So e parashë zotin Kurti në rast të zgjedhje? Unë nuk flas me statistika, kjo opozite cila është, me 2 kontabilista, Lumiri një nënon edhe Bedriu nënën tjetër, pra kontabilista, jo politikan, me strukturë të deputetëve të stërvjetruar, që 20-30 vite, që janë bërë monoton edhe elektoratit të vetë, pa kur fari freskimi, dhe me një akë në cilën ka jep dorëheqje